defenseless and bar, combi citar, spalia sa pavarsis, dedites, sangrides, tamuriton, telar, mejac, citarus, ce da don preșecuis de troietona. Duke filuar, ce ca coha, e cerci ca strionsa de peu, ca coha, e babaie de combi, Ismail ce mandora, e deri, e paharuari, comandanti legendar, citar, ademia șari. Të dashur anëna, të nderuar babalar, e nderuar shoqata kulturore bashkimi dhe kryetari sa e se atë sërbuli bashkë me kryesim, e nderuar mësuesi Ida Jashari dhe ju të dashur kulturore, ju falenderoj nga zemra që jeni sot të pranishëm këtu dhe më keni dhënë mundësi e prezantimit në kësaj feste zemre shqiptare, e në emrin tuaj të prezantoj të ju të ftuar special të ditës së sotme, të cilët i bashkojnë zemrat tona në festën e flamurit. Takimet dhe festat tona nuk ka nevojë për fjalë të gjata, por mendja dhe shpirti jon bashkohet me historinë në këtë ditë. Dhe përjedoj, ne nuk mund të rrim në këtë ditë feste pa përmendur rrugën e vështirë kombëtare të arritjes së kësaj date, si dhe të parët tanë që luftuan me fushë dhe me pemë për këtë ditë. Ti, flamuri ynë, lidhe në 28 nëntor 1443 në Kruj dhe për mbi 500 vjet bëre rrëftimin historik të lavdishëm deri në 28 nëntor 1912 në Vlorë. Ku brenda kësaj periude nuk mund të rrim pa përmendur Kongresin e Manastirit ose Kongresin e Alfabetit që feston 114 vjetorin e tij. Historia vazhdon me Kongresin e Drejtshkrimit të Gjuhës Shqipe të mbajtur në Tiranë dhe këtë vit feston 50 vjetorin e tij. Ajo që mbushi plot gëzim zemrat shqiptare ishte finalizimi i ëndrrës shekullore pas një lufte të gjatë kundër represionit serb, çlirimit të trojeve shqiptare të Kosovës drejtuar nga UÇK dhe NATO. Këto troje tona e kanë emrin Kosovë. Sa herë do të përmendet flamuri, do të përmendet dhe i paharruari komandanti i ushtrisë militare të Kosovës Adem Jashari, i lindur në 28 nëntor 1955. Gjithashtu, ne sot festojmë dhe daljen për herë të parë ushtrisë Kosovës për para popullit. Historia jo është e gjatë, e bukur dhe e dinjshme. Brenda saj ka aq shumë për të folur sa ne të tëra dimri nuk do të mjaftonin për të qenë së bashku në kryesa të tilla, por unë doja të prekja pak gjërat më pikante të kësaj historie në nder të kujtimit të tyre heroik dhe t'ja kaloj stafetën e kësaj mbrëmje fëmijëve të shkollës shqipe, si dhe artistëve, muzikantëve, këngëtarëve, kërcimtarëve të shoqatës bashkimi, të cilët do të na sillni një atmosferë të bukur festive e të këndshme sonte. Mirë se keni ardhur në festën tonë të përbashkët, në festën e flamurit. Këtë fest e festojmë ne pas tre viteve. Ju falenderojmë gjithë. Pardash, ti haruar se kush ka punuar dhe kontribuar më shumë për këtë eveniment. I falenderoj musafirëve nga Trojet, zotin Shaib Kamberi, që na ka nderuar me praninë e tij. E falenderoj zotin Enver Ramadani, kryetari i kuvendit në Buenos. Falenderoj zotin Ragni Mustafi, njeri jo, njeri nga troje tona, njeri i kryetari i këshillit kombëtar. Atëherë, i falenderoj me gjithë veprimtarët këtu, dy kryesit, i përurojmë kryesisë të re të shkollës, çdo të mirë, kryesisë së sapo zgjedhur, edhe urojmë një festë të mirë të gjithëve. Ju faleminderit. Të nderuar pjesëmarrës, 28 nëntori nuk është një përvjetor i thjeshtë, është kremtimi identitetit, gjuhës dhe kulturës sonë. Është kremtimi i të qenurit tonë shqiptarë. Prandaj,
rajonit të juroj të gëzuar për shumë vjet festën e flamë. Faleminderit. Atëherë unë dua t'ju bashkangjitëm edhe njëherë. Ne kemi këtu edhe Shqiprim Musliun. Është djali Janus Musliut, heroit kombëtar ton, pjesëmarrës në të tre luftrat tona qeveritare të fundit, në ushtrinë qeveritare të Kosovës, në ushtrinë qeveritare për Preshev, Veros dhe Medveç, dhe po ashtu në ndihmës i madh në ushtrinë qeveritare kombëtare. I kemi dy kryesit, kryesit e Shoqatës Kulturore Shqiptare Bashkimi, që i kemi katër komisione, edhe ne jemi krenarë për atër që në katër komisione të tona, tre në kryet të katër komisione të tona janë tre gra. Pata është të harruar, është i falodhër dhe stërvit me fëmijët, sikur që e shihni atje në prapavi, për çdo të premte. Ai është një koreograf i dalluar dhe është njëpërsisht kryetar i Komisionit për Revijë, Kulturë dhe Sport. Pa dasht. Ne jemi shumë me fat që kemi një ekip kaq të madhë dhe që janë, më thanë, kontribues të vlerave dhe kulturës tonë shqiptare, njëtën gjë cilën ne ua kemi borç fëmijëve tanë, edhe duke pas një ekip kaq të mirë dhe sigurisht që është bashkëpunimi shumë më i lehtë. Kjo sigurisht bëhet falë unë së falodhur të këti stafi që kemi mrapa, ne shfrytëzojmë rastin të gjithë ata atë dashës që duan të kontribuojnë për kulturën, gjuhën, vlerat e vendit prej ardhjes, ta shfrytëzojmë platformën e Shoqatës Kulturore Shqiptare Bashkimi edhe të na bashkangjitet këtij ekipi të mrekullueshëm. Ju faleminderit edhe një herë për pjesëmarrje. Ne tashmë që 3 vite kemi festu për shkak të para 3 vite të thëtërmeti që ishte në Shqipëri, pastaj ishte koha e pandemisë e kështu me radhë. Këtë fest e kemi prit me shumë padurime dhe jemi shumë të lumtur që jemi kaq shumë në numër që do të festojmë sot bashkë. Shfrytëzoj rastin edhe një herë t'ju uroj urime festat, le të kënaqemi, të festojmë edhe shpresojmë çdo herë kështu si jemi sot. Faleminderit për pjesëmarrjen. Faleminderit kryesia e Shoqatës Bashkimi, faleminderit kryesia e Shtetit të Prindërve. Ashtu si kur e përmëndur në fillim, ne të vazhdoj festa. Programi vazhdojnë me një këngë nga Besim Shamadani, kënga e tillojt Gjamadani. Pion më vonë, valja e Kaçamakut e pregatitur nga koreografi Ramiz Qizmoli. Valzojnë Vajza, Dilara, Samira, Jasbora, Roni, Meliku. Në përfundim, një valë moderne nga nxënësit Erina, Semina dhe Arbesa. Ne ta shijojmë këtë moment festiv. Oh, mi plantoke, rigi zhvallë të
Kosovë jam shpirtin, se këtu jam dhe baba dhem, për Kosovë jam shpirtin dhem. Oj Kosovo djev lirije, do ku shpije një bajrak, u shekeja të paska hije, për atë e po derdhe me gjak. Po luftaj djev të Kosoves, lapko dhe peshal bajgores, po luftaj djev të Kosoves, lapko dhe peshal bajgores, për atë dhe lot jam kare, për flamuri ku që zi, jam ushtane u qeke. Po ti s'jel vendi diri, vez pash prezide të votra, jam i lasa krejt Evropa. Vez pash prezide të votra, jam i lasa krejt Evropa. Gjo si pushke, o s'je shqiptar, dhe mëroj vendi, o flam për flam. Se tu jam dhe babatem, për Kosovë jam shpirtin tem. Për Kosovë jam shpirtin tem, për Kosovë, o për Tehtovë, o për Breshevë, për Kosovë jam shpirtin tem.
Thank you.
shoqatës së bashkimit dhe sidomos kryetarit Sead Surdulli për ftesën që na ka bënë që si delegacion nga Lugina Preshevës sonte jemi këtu bashkë me ju për të ndar bashkërisht me ju këtë çaste të hareshme të manifestimit kushtuar datës më të rëndësishme të kombit shqiptar shënimit të ditës së flamurit. Prandaj urime të gjithëve me shpresë që vitin tjetër jo vetëm këtu, jo vetëm në Shqipëri dhe në Kosovë, por edhe Luginë Preshevës të valoj lirëshëm simboli jon kombëtar i cili bashkë me gjuhën është pjesë e pandashme e identitetit tonë. E thash këtë për arsye se Lumina Preshevës sot mbetet i vetmi rajon shqiptar në të cilin nuk ka mundësi që lirëshëm pa dënime, pa ndëshkime nga shteti Serbisë të shënohet kjo datë, respektivisht të valvitet flamuri kombëtar. Pra, ne po jetojmë akoma në një shtet i cili me sjelljet e veta diskriminuese ndaj shqiptarëve na pamundson të realizojmë të drejtat tona elementare. Megjithatë, duke pasur parasysh këtë zhvillime që janë, duke pasur parasysh atë që po zhvillohet kuadër të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, trendeve në bashkimin në Evropian dhe sidomos në Ballkanin Perëndimor, duke pasur parasysh edhe angazhimin e palosshëm të gjithë shqiptarëve atje, që të mos dorëzohen në asnjë moment sa i përket këtij elementi të qëndrueshëm të elementit ton kombëtar, ne do të vazhdojmë punën ton dhe angazhimin ton që viti tjetër të na sjellë risi në këtë drejtim. Juve ju falenderit, shëndet e urime për shumë mote në ditën më të rëndësishme të kombit shqiptar, ditën e flamurit, urime zonë. Zëvendës kryetari komunës së Bujanovcit, Zotin Enver Ramadani, kryetari i parlamentit të Bujanovcit, si dhe... Jam shumë i nderuar që sot jemi bashkërisht me ju për të festuar 28 nëntorin, ditën e flamurit kombëtar. Një përshëndetje dhe falënderim për shoqatën kulturore shqiptare Bashkimi, pjesinë e saj në veçantë për pjetarin e saj Sead Surdullin, që t'jemi këtu bashkë e bashkë për të festuar këtë datë shumë të rëndësishme. Sot, bashkërisht me deputetin Gamberi dhe gjithë ta kolegët, zëvendës kryetarin e komunës, Shqipëri Musliu, kryetarin e kuvendit, Enver Ramadani, nuk jemi vetëm si detyrim vllazëror, nuk jemi asë si një detyrim të thjesht këtu me ju, por si një detyrim kombëtar për të respektuar e nderuar kontributin e pakursier të diasporës dhe njerëzve që kanë kontribuar për çështjen shqiptare e në veçanti edhe për shqiptarët e Luginës së Preshevës. Andaj, urime ju qoftë 28 nëntori, urime ju qoftë edhe ky eveniment. Më të organizuar, më të bashkuar, mund të arrim atje ku dëshirojmë, me siguri do të arrim bashkërisht. Faleminderit. Të nderuar bashkëdhetar, e nderuar dhe fort e respektuara diaspora jon, i nderuari kryetar i shoqatës Bashkimi, e nderuara mësuese mrekullueshme zonja Ina, shkolla Shqipe, ju të gjithë bashkë na bashkuat sot për të festuar së bashku Lugina Preshevës, Kosova, Shqipëria, Maqedonia, Veriut, që bashkarisht këto festa t'i kremtojmë së bashku, që kauzën tonë kombëtare t'a të shojmë deri në pikën e fundit. Mbrëm me deputetin Gamberi kishim kënaqësin t'i takojmë studentët tanë, o mendoj shqiptarë, në Universitetin e Zürichit, dhe njëra ndër statistikat që më fokusua në mendje ishte se në Universitetet e Zürichit
studiojnë 1000 shqiptar. Kjo është krenaria jonë, kjo është mobilizimi jonë dhe kjo është e ardhmja e gjithë shqiptarve në Evropën e Bashkuar. Andaj, gjithmonë kam thënë se aseti kryesor i gjithë shqiptarisë është diaspora jonë. Diaspora jonë ka punë edhe më tutje për të bërë, edhe për shqiptarët e Luginës Preshevës, edhe për shqiptarët e Maqedonisë Veriut, edhe për shqiptarët e Malit të Zi. Dhe po shpresoj se shumë shpejt shqiptarët do të jetojnë me një Kosovë shumë të pavarur, që po shpresojmë që shpejt do të ndodhë, me një Shqipëri e cila është në NATO dhe me një Maqedoni të Veriut e cila është shtetëformuese. Gjithashtu brenga kryesore është Lugina Preshevës dhe shqiptarët e Malit të Zi. Shpresojmë një të ardhme të afërt që shqiptarët të bashkohemi. Gëzuar dhe urime 28 nëntori gjithë. Të dashura motra dhe vëllezër, shumë të respektuara familje shqiptare, që më besoni sot ndjehem tepër i emocionuar që me fanatizëm runi gjuhën, kulturën, traditën shqiptare edhe kaq lart me mijëra kilometra këtu në Mërgim. Du ta them këtë se duke bazuar në historinë tonë që prej Skënderbeut është dashur nga jashtë vit ta ruaj Shqipërin njëkosisht dhe Ismail Qemali nga jashtë vit ta shpalli pavarësinë 2 nëntore të harta të ndritura për popullin tonë shqiptar, uroj që nëntori 3 jetë ai dëshirueshmi, ai sakrifica i mundëve shqiptarëve që të bëhemi një qysh na orientuan të parë tonë që Shqipëria dhe shqiptarët të jenë në një gjuhë, në një kulturë, në një flamur. Faleminderit, nuk duhet të jemi zgjatur në këtë fjalim sepse për nëntorin kemi shumë çka të flasim, por njëkohësisht dhe mos ta harrojmë ditëlindjen e legjendarit tonë Adem Jasharit që pikërisht në 28 nëntor lindja e burrit madh dhe nëntori është i shqiptar dhe tillë do ta festojmë. Faleminderit, mirënjohje për gjithë secilin prej jush. I nderuar zotrin Surdulli, e nderuara shumë e respektuara mësuese Ida Jashare, të nderuar lider të shqiptarëve të Luginës së Preshevës, deputet Kamberi, me lejonit që në emër të ambasadorit të Republikës së Kosovës, zotri Samir Kelli, dhe në emër të institucioneve të Republikës së Kosovës, turoj të gjithve pesën e flamurit 28 nëntorin. Kjo fesë e cila shërben si një aureol piktakuse identitetit tonë kombëtar të shqiptarëve kudo që jemi. Sepse me të vërtet, andej nga vim ne, mund të vim nga shtetet të ndryshme, por në diaspor mërgata e ka vetëm një identitet, e ka një identitet të përbashkët të cilët duhet të arruajmë gjithësësim. Dhe unë nuk duhet të zgjatem, por ashtu si e thot edhe emri i Nikoqirit, Shoqata e Bashkimi, ne duhet të jemi gjithmonë bashkë dhe të apërqojmë një mesazh të tillë edhe tek institucionet tona, që vetëm të bashkuara mund t'i arrijmë synimet tona, sepse kjo fest e cila shërben si burje, krenari për kujtim, duhet të shërben dhe si fest në reflektimi për ne. Ju faleminderit. Simbolike që mësusja edhe Seadi mos të harrojnë edhe komunën e Kujanovës si gjithsesi. Vizitojmë qytetet, veçanërisht Bujanovcin, Preshevën, edhe
sigurisht diaspora jonë e ka derën hapur gjithmonë Luginë Preshevës, jo vetëm diaspora e Luginës, po përshpresojmë edhe me fëmijë tjerë Kosovës, pse jo edhe të Shqipërisë, Maqedonisë Veriut, dhe në një të ardhme të afërt, Komuna Bojanovcit me një gusht e ka ditën e diasporës tradicionale dhe t'i ftojmë gjithë fëmijët që ta vizitojmë kuvendin e Komunalit Bojanovcit dhe aty t'i ndajmë kujtimet edhe më të mira. Faleminderit. Në robër
Faleminderit. Të fëmijëmi tretë në radhën u këndua së parin gata që mallit për adhep i kënduan me metafora të dashuris me përshkrimin e faleve të detit dhe që nuk shumë e rëndësi nuk i arruan kur sakonet edhe gjuën kur la e kështë tjala për arbëreshet kënga i referohet në këngën e ka kënduar një arbëresh djalit trimit të saj që ka fundur në luftë. Yeah.
Po trembëm, mos ju bëjtem. E ku shkruhen e karte? Fjallet e